Djem, bëni hajgare se dëni, shpejt të gëvi që ka, bëni mirë. Mos ka bëni me pira kitë fort, se pa sharët të shpi shpejt prezure këse ne, rënjot, rënjot. Edhe tërhiq në për gjithë cilës sen të keqe që ka. Dhe lemi ratë. Atë së gojë. Që ma kona që të Kjo është e vërteta. Përpara shkojnë veç me sene të mira, jo me sene të lishta, me sene të poshtra. E por ata do të ndryshojnë atë rrethin, jetën, këtë. Arrivederci, alla prossima. Ja jo, ditë nuk jo mirë, po në emër të Zotit do të bëhet mirë. Do të pështetë më Allahit edhe e vetë një udhë që është më e mira që kjo. Po këty normal mos me pas me rrugoça punë, hiq me njerëz që s'kan vlerë etik. As mi dhon shumë, as mi dita mund tonë. E por ata do të marrin tjetër jetë, të bëjnë një tjetër jetë. Për shkak familjes të, për shkak popullit të. Jo, po kena bo marrinë, boll. Do të shën jetë, jam shumë të keni me tija. Jo për që fojtë tonë dhe kalofsh mirë.